Aleksej Navalny, një prej figurave qendrore të opozitës ruse, është dënuar me 5 vjet burg pasi një gjykatë shpalli fajtor për mashtrim financiar. Gjykatësi Sergej Bilanov në përfundim të procesit të kritikuar gjerësisht, tha se provat e parashitura në gjykatë ishin të mjaftueshme për të arritur në përfundimin se Navalny kishte përfituar shumë të rëndësishme nga mashtrimi i kompanisë të lëndëve drusore. I pandehuri i bëri njohur nga blogjet opozitare si një prej kundërshtarëve kryesor politik të Putinit e konsideroi këtë vendim si të motivuar politikisht. Disa minuta pare vendimit ai u bëri thirrje mbështetësve për të vazhduar luftën e tij. Navalny u bë një figurë tepër e njohur me protestat mbarkombëtare kundër parregullsive në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2012. Të mërkurën, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Moskë konfirmoi se ai është regjistruar si kandidat në garën për kryetar të Moskës në zgjedhjet e shtatorit, por ky vendim duket se do ta pengojë atë të konkurrojë në zgjedhjet lokale.